Falënderit kryetar, ndërmu ministra, kolegë deputet. Me gjithë dëshirën e madhe të ministrit dhe respektin për të, prej vitit 2014, projekt ligje për arsimin e lartë vjen kuvend dhe rikthehet për shkak se nuk i ka votat e minoritetit serb. Duke qenë se kjo është ligj që kategorizohet të ligjet vitale dhe duhet 2 tretat e minoritetit serb, u mendoj që shumë rrugës do të ishte që Ministria e Arsimit bashkë me universitetet publike të ulën dhe gjitha ato mundësit të cilat janë parapane që të adresohen përmes ligjit arsimit lartë, në përputhje me ligjin arsimit lartë fuqi, të i harmonizojnë statutet dhe përmes statuteve të universitetet publike të rregullojnë çështjet të cilat janë të nevojshme të rregullohen, e cilat në një farë forme prezentojnë ose pasqyrojnë edhe politikën e Ministrisë Arsimit. Është disa ta herë që kjo projekt ligj vjen kuvend, diskutohet, prezentohet dhe pastaj vetëm sa po humbasim kohë, sepse nuk po arrin që të kaloj në kuvend. Kishte përpjekje të vazhdueshme nga viti 2014 deri më sot, edhe në këtë rast edhe Ministria e Arsimit, tash këtë rast Ministria po bën përpjekje, edhe deputet kanë shpenzu kohë në kuvend, edhe në komisionet parlamentare, me ditje e tjera, derisa Ministria e Arsimit nuk arrin me gjetë një konsensus edhe me minoritetin sërbë që me votu këtë projekt ligj, e gjithë debate, gjithë diskutime, mundet me qeni vlefshëm, mundet me qeni mirë, por rezultatit do tjetë prap zero. Dhe derisa shpenzojmë ku dhe para për një rezultat zero, mendoj që do tishte shumë e lëvërdishme që të punohet në statutet e universitetet e publike dhe në rregullore të shpozimet administrative për me sila dhe të arrije që të plësohen ato hapsira vakante të cilat janë në ligjën aktual të arsimit dhe të kemi statutet të cilat vërtet i përgjojnë statutet të universiteteve evropiane e në veçanti për saj përket hulumtimeve shkencore, por edhe një qasje cila duke që ka marrë një zhvillim në universitetet publike edhe biznesi me publikimet shkencore ose favorizimi i disa revistave ose disa websajteve në raportet e tjera, të cilat nesër mund tjenë websajte të cilat mund mbyllen pastaj si do bëhet pashtu të merren titujve akademik atyre që kanë publikuar në për ato revista shkencore ose websajte të cilat janë aktive. Pra, tu do duhet të bazohej puna shkencore në website ose revista, vetëm revista të caktuara, por duhet jetë e bazuara në praktikë shkencore, në hulumtim shkencor dhe e bazuara në kompetencë akademike dhe shkencore. Mendoj këto çështje duhet të rregullohen me statutet e universitetit publike, prandaj do ftoj Ministrinë e Arsimit që bashkë me universitetet publike, por edhe me Komisionin Parlamentar për Arsim, që këto çështje të rregullohen një herë mirë, derisa të krijohet konsenzusi që projekt ligji i arsimit lart, pra të votohet edhe nga minoritetet për ndryshe, e gjithë debati, e gjithë diskutimi është barabar me zero.